Ky është një vit zgjedhor. Partia Socialiste, si asnjëherë më parë për 4 vjet, kontrolloi gati 100% të bashkive të vendit. E kjo fal një bojkoti që në vitin 2019 e urdhëroi Lulzim Basha. Por për të vazhduar drejtimin e bashkive në 14 maj socialistët do të duhet të përballet me opozitën, në sado pjesë të jetë ndarë ajo. Edi Rama ka konfirmuar rikandidimin e disa kryebashkiakëve, ndërsa po studion përmes sondazheve emrat e tjerë. Në Selim Blusa Liberisha ka shpallur kandidatët përmes një procese të quajtur primare, ndërsa grupi i Enkelit Alibeajt është zotuar të dalë në garë me skuadrën e vetë. Për para datës së zgjedhjeve, demokratët presin një vendim tjetër të rëndësishëm. Ata duan të dinë nga gjykata se kush do të jetë kryetari i tyre. Cili mes Berishës, Bashës apo Alibeajt do të mund të përdor vulën për të regjistruar zyrtarisht Partinë Demokratike në këto zgjedhje. Gjyqi për të regjistrimin e Lulzim Bashës si kryetar pas dorëheqjes është lënë për në 1 mars, vetëm 5 ditë, për para se në KQZ të skadoja fati për regjistrimin e partive. Nëse deri në 6 mars, PD nuk ka një kryetar që firmos këtë dokument, ajo nuk mund të regjistrohet në zgjedhje. Gjykata Tiranës për afro një vit nuk po jep një përgjigje finale pyetjes se kush është kryetari i Partisë Demokratike. Aktualisht, kuvendi pranon zyrtarisht vetëm Enkelit Alibeajin, ndërsa KQZ-ja punon me firmën e Bashës.